Ditën e sotme ka nisur procesi vaksinimit anti-Covid edhe në qytetin e Durrësit. Ambientet e Pallatit të Sportit Ramazan Njala u përgatitën pas ditën e ndjeshme. Ndërkohë, para ditën e sotme kryeministri Etë Rama ka qenë në Durrës për të mbikëqyrur nga afër fushatën e vaksinimit Shqipëria Buzëqesh I shoqëruar nga ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ugerta Manastirliu. Kemi filluar me të moshuarit mbi 90 vjeç, të cilët janë përcaktuar nga mjeku I familjes, tha ajo. Kemi filluar me të moshuarit, plus të 10 grup moshën, plus 90, pra si pas ditë lindjeve, dhe fashat janë ndarë nga mjeku I familjes, që mjeku I familjes a I që përcakton, të cili është I moshuar, I cili do të vaksinohet I pari, sigurisht duke u nisur nga ditë lindjet. Në kaq, kreu I qeverisë ka bashkëbiseduar me të moshuarit që kishin kryer vaksinën kundër COVID-19, por kështu ka shkëmbyer edhe batuta me ta. Si burrat vinë përpara grave? Janë më frikacak, mendoj. Me sa duket po. Kanë më shumë frikë burrat se grat. Ë? Prisja dje më shumë gra këtu. Unë kam marrë vullnetar. Si? Kam marrë vullnetarisht. Jo, vullnetarisht vinë gjithë, po pse vini para grave? Po kemi diferencë moshe. Se jemi më të... Kemi ne... diferencë moshe. Shiko, ne burat jemi më të trëmbur se gratë. Unë për djenje kam qenë koma në ndese, zotë I kërta. Po s'ka rënë si fare, më unë pëthëm... Jam trim, jam trim. Grasi me gru jam nuk jemë trim, jo harroja. Ashtu, e? Procesi I vaksinimit vijon në Tiranë, Vlorë, Korçë dhe Shkodër. Pas vaksinimit të bluzave të bardha dhe të moshuarve, pritet të filloj kjo proces edhe për mësuesit. Me ardhjen e Vaksinë e AstraZeneca do të fillojmë me mësuesit, do? Po, do të fillojmë me mësuesit dhe do bëhet një vaksinim siç e kemi menduar në in situ, pra në shkolla. Po. Ndaj jemi duke përzgjedhur edhe infermierët të cilët fillojnë trajnimin brenda kësaj jave. Tani gjithë mjekët dhe infermierët mbarojnë brenda po themi 15 marsit, sepse ka edhe mjek infermier të cilët praktikisht jemi duke I vlerësuar që e kanë kaluar, mund ta bëjnë në një fazë të dytë, pra ky është një vlerësim që po bëhet dinamik me të gjithë listat emërore të mjekëve infermierëve, por në tërësi janë më shumë se 11,000 mjekë dhe infermierë që e kanë kryer deri tani vaksinimin. Super.